Përshëndetje nxënës të dashur, vazhdojmë me temën e radhës. Tema që do të marrim sot titullohet Mëngjes i lazgush për Adecit. Është një poezi shumë e bukur. Dy fjalë për tekstin poetik. Ç'është teksti poetik? Cilat janë veçoritë e tij? Ndryshe nga teksti rrëfimtar tregimtar që ka për qëllim të rrëfejë, teksti poetik ka si qëllim të shprehë ndjenjat, emocionet. E veçanta e tekstit tregimtar është që shkruhet në prozë, ndërsa teksti poetik shkruhet në vargje. Pra vargu është elementi kryesor që dallon tekstin poetik nga teksti rrëfimtar. Cilat janë disa veçoritë të tekstit poetik? Ai ka rim, ka ritëm, shkruhet pra siç e tham në vargje, në strofa, ka një gjuhë të pasur, me figuracion të pasur, ka një leksik të zgjedhur, dhe gjithashtu ka një prishje të rendit të sintaksor në fjali. Pse bëhet kjo gjë në poezi? Për qëllimi vetëm është që autori, të poeti, të përcjell më së miri idenë dhe mesazhin që ai do të përçojë. Prandaj dhe kemi një prishje pra të rendit sintaksor, jo si një e folur e jetës së përditshme, jo si një e folur e gjuhës së prozës. Të ndalemi sot pra tek poezia Mëngjesi. Lazgush për Adeci, poeti shquar i lirikës shqiptare, dy fjalë për jetën e tij. Lazgush për Adeci ka lindur në qytetin e Pogradecit, më pas ai vazhdon studimet jashtë vendit të tij, në Rumani, Greqi dhe më pas studimet e larta në Austri. Veprat e tij, krimtaria e tij letrare, dy vëllimet poetike më të rëndësishmet janë veprat Ylli i zemrës dhe Vallja e yjeve. Poezitë e Lazgush për Adecit kanë figuracion të pasur si poezitë e dashurisë, edhe poezitë e peisazhit, të meditimit, kanë një gjuhë të zgjedhur, plot emocione, plot ritëm dhe rim. Për sa i përket krimtarisë së tij letrare, një vend të rëndësishëm aty zë edhe poezitë për vendlinjen e tij, pra për liçenin e Pogradecit, që me sa duket poetit e ka tërhequr dhe ka magjepsur aq shumë. Të lexojmë poezinë Mëngjes i lazgush për Adecit. Si shpirt i zi në krah haruar, u mbyll liçerin nën male, në fund i tij i pasqyruar po shuhet nata me ngadale. Tashti dhe agimi lamburitës po zvagullon në fund liçeri, po tretes tinës ylli dritës po si një sumbull prej sheqeri. Praja, praja se dita ndezi, se fundi i ujt vetëtiti, se por si lajmëtar mëngjesi, vjen zogu i bardh i një nositi. Pra si që shikoni, edhe kjo poezi i kushtohet pra liçenit të Pogradecit. Të shikojmë fjalët me ngjyrë të kuqe, janë fjalë të reja që ne do t'i shpjegojmë pak më poshtë. Veçoritë e tekstit poetik i përmendëm pak më lartë. Fjalët e reja në këtë poezi, agim, është koha kur nisë të zbardh dita, lamburitës që ndrit shumë që shkëlqen, zvagullon, ndrit për sëri, tinës, fshehtas, sumbull, kops, këtu është një kokër sheqeri, vetë ti u shfaq me shkëlqim, nositit, pelikan, një shpendi mal, uj me pendë të zeza. Kuptimi dhe mesazhi në këtë poezi. Në çdo strofë jepet një peisazh. Për shembull, në strofën e parë dhe disa çastet pra të ndryshme për secilën strofë. Në strofën e parë është momenti nata. Është natë e rësirë qetësi. Në strofën e dytë është agimi, kufiri midis natës dhe mëngjesit, ku akoma nuk ka zbardhur dita. Dhe në strofën e tretë është çasti kur tashmë ikën nata, largohet dhe sapo ka ardhur mëngjesi. Fjalët kyç që e përshkruajnë më së miri këto tre çastet, pra natën, agimin, kufirin midis natës dhe mëngjesit dhe mëngjesi. Tek strofa e parë, fjalët kyç që përshkruajnë më së miri natën, është shpirti i zi dhe shuhet nata. Në strofën e dytë, që thamë ishte çasti i agimit, agim lamburitës, yll i dritës. Dhe strofa e tretë, me fjalët kyç kemi lajmëtar mëngjesit, dolzogu i bardh i një nositi.
Për secilën nga këto strofa, ju mund t'i përmblidhni me nga një fjali. Cilat ishin fjalit që do t'i përshtatesh më së miri kuptimit për secilën strofë? Te strofa e parë është natë dhe kudo mbizotron qetësia. Në strofën e dytë, një fjali shumë e përshtatshme do t'ishte nata po largohet dhe po vjen agimi. Në strofën e tretë, si lajmëtar mëngjesi vjen zogu i bardhë i një nositi. E përmbledh pra të gjithë strofën me një fjali. Ndjenjat që shfaqen gjatë leximit të poezisë, kuptohet që ndjenjat janë pak subjektive, dikush i ka ndryshe, dikush duke qenë se njerëzit janë të ndryshëm dhe ndjenjat vijnë ndryshe, ashtu sikur e interpreton njëri një poezi, nuk e interpreton dikush tjetër, por të marrim kuptimin e përgjithshëm, sipas strofave. Kur lexon strofën e parë, mund të vendosni me po ose jo njërën nga këto ndjesi që ju mund të provoni gjatë leximit të poezisë. Për shembull është qetësi, po, sepse ishte natë e rësirë dhe qetësia mbizotron kudo. Gëzim, jo. Ndërim, po. Dhe frikë, duke qenë e rësirë natë, aty mund të kesh dhe ndjesinë e frikës. Vazhdojmë me strofën e dytë. Ke strofa e dytë, që thamë është agimi, është kufiri midis natës dhe mëngjesit, sërish edhe këtu mund të ketë qetësi, mund të ketë ndrim, mund të ketë pak ankth, frikë, akoma pra nuk ka zbardhur. Ndërsa në strofën e tretë, më shumë janë për po këto pika. Entuziazëm, një gëzim i madh, një kënaqësi e madhe, sepse lindi një ditë e re, tashmë nata iku, rilindi një ditë e re, nisi nga e para, ka shumë gëzim, ka shumë entuziazëm dhe shumë kënaqësi. Përsa i përket rubrikës tjetër është gjuha dhe stili që ka përdorur autori. Ne thamë që në poezi, në fjala, një fjalë ka shumë peshë, sepse ajo i mbartë edhe kuptimin kryesor, po themi emocional, që shpreh dhe idenë më pas, dhe mesazhin që do të përçojë poeti. Foljet në këtë rast, shuaj dhe tretet, kanë dy kuptime. Kuptimi i parë është shuhet zjarri, kuptimi pra i drejt për drejt, ose tretet kokra e sheqerit në ujë. Ndërsa, kuptimi i figurshëm i foljes shuaj është shuhet nata. Shuhet pra në kuptimin figurativ që ikën pak nga pak. Për foljen tret, gjithashtu, tretet kokra e sheqerit thamë në ujë dhe është kuptimi drejt për drejt. Ndërsa, po tretet ylli dritës në liqen është në kuptimin e figurshëm. Të dyja këto folje, veprimi në këtë rast nuk ndollë shumë shpejt, po është nga dalshëm, ashtu si kurse nata nuk ikë me disa qasto, disa minuta, po zgjatë me orë të tëra, ashtu ndodhë pra edhe veprimi. Veprimi në këto dy foljet dhe shuaj dhe tret, ndodhë me nga dalë. Disa fjalë të cilat janë shkruar jo në shqipe standarte, ne do t'i shohim si janë shkruar gju letrare, pra, sepse janë si pas janë shkruar në dialekt, ose nuk kanë respektuar, po themi, rregullat e drejtshkrimit. Kraharuar, kraharor, liqeri, liqeni, me nga dal, dal nga dal, tashti, thuhet tani, dhe vetëtiti, vetëtin. Detyrë shpije, mësojni vjeshën përmendësh, recitojni bukur atë. Ju uroj punë të mbarë. Mirupafshim.